Edhe një thyerje të voçkël. U knaqët, u knaqët? Ah, Më pëlqeu kështu si relax kjo gjë. Më pëlqeu dhe mua. Na bëri të pëlqeu dhe ty, ë? Po. Këtë e kam shumë të bukur. Ky ishte si rrëfim, pastor. Kjo do ju pëlqej shumë kjo thyerja. Kjo do ju pëlqej shumë. Edhe s'kemi kohë. Shpejt, mbaruam. Fjalët e një prindi për fëmijën e vet. Nëse një ditë do më shohësh plak, nëse bëhem pis kur ha apo nuk vishem dot, ki durim. Kujto kohën që kam harxhuar me ty për të t'i mësuar këto gjëra. Nëse kur flas me ty të përsëris gjithmonë të njëjtat fjalë, mos më ndërprit, më dëgjo. Kur ishe i vogël, ta tregoja një prallë 100 herë që ti të flije gjumë. Kujto se sa histori sajoja për ty që ti të laheshe. Prandaj, kur nuk lahem, mos më bërtit. Kur të shohësh padijen time për teknologjinë, ki durim dhe më ndihmo. Mos më shih me atë buzëqeshje ironike, por kujdo, kujto se sa kohë m'u desh për të të mësuar ABC-në. Nëse në një moment nuk arrij të mbaj dot mend të lutem, mos u nervozo. Gjëja më e rëndësishme nuk është ajo që dua të them, por nevoja për të qenë gjithmonë me ty. Kur këmbët e mia të mos më shërbejnë më, mos më trajto si një barrë. Më ndihmo siç të ndihmoja unë kur ishe i vogël. Kur them që dua të vdes, mos u mërzit. Një ditë do ta kuptosh pse e them këtë. Do ta kuptosh që në moshën time nuk jetohet, por mbijetohet. Një ditë do t'i kuptosh që pavarësisht gabimeve që kam bërë në jetë, gjithmonë jam munduar të të ndihmoj. Më jep pak kohë, më jep pak durim, më jep një shpatull ku të qaj, ashtu si ke qarë ti me dhjetra herë kur ishe i vogël. Më ndihmo të eci, më ndihmo t'i mbaroj ditët e mia me dashuri dhe durim. Në këmbim, unë do të jap një buzëqeshje dhe dashurinë e pafund që gjithmonë kam pasur për ty. Të dua shumë dhe do të lutem gjithmonë për ty. Një ligj i posaçëm edhe i detyrueshëm për ta pasur. Na përlote, Erion, bravo. Mirë, kjo ishte bardhazia për sonte, në fakt m'u kujtua babai im, ë? Gjithë këto. Mirë u takofshim të premten e ardhshme.